Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Qëpëri arrestimit të Fredi Belerit, ajo që më ka bërë më te për përshtypje, është angazhimi i Athinës zyrtare për të mbrojtur një shtetas që ka pasaport greke dhe mbron interesat e ati komuniteti në vendin tonë. Në fakt, nuk kam as pak për qëllim të ndalem të procesi gjyqësor ndaj Belerit dhe konotacionin nacionalist që i vishet kësaj çështje. Ajo që më ka rënë në sy, është gatishmëria e çdo zyrtari grek në Shqipëri apo në shtetin fqinj, deri te ministra e kryeministri për të ndikuar dhe lobuar, jo vetëm brenda kufive të vendit ton, por intensivisht në institucionet e BE-s dhe SBA-s për të zgjedhurin e Himarës. Nga ana tjetër, në mënyrë krejt paradoksale, jo vetëm sot, por gati gjithmonë, vjen re një indiferentizëm e nderi mos përfidhje nga autoritetet tona për shumë raste, kur shqiptarët në rastin më të miru janë mohuar të drejtat, e në rastin më fatkeq janë dhunuar rënd dhe kanë gjetur vdekje në shtetet fqinje, apo në ato perëndimore. Në sa e sa raste, shqiptarët janë keq trajtuar, dhunuar në mënyrë kafshërore, e vrarë në burgjet e vendeve të tjera, janë dhunuar zyrtarë të lartë në pikat kufitare, janë cuguar lirit universale në një kohë që qeveri dhe institucionet tona kanë heshtur, kanë qepur gojën duke ignoruar totalisht bashkadetarët e tyre, ndonse ky në fund të fundit është një detyrim kushtetues. Për fat të keq, ne shpeshherë krenarin, patriotizmin dhe dinjitetin e kemi vetëm në letër dhe për demagogji. Sepse në fakt kur vjen puna për të bërë një mbrojtje reale dhe të denjë, kur vjen puna për të qenë bashkë për kauza kombëtare, për të promovuar njëri tjetrin dhe vendin në sytë e botës, ne lëm shumë për të dëshiruar. Nuk na mungojnë showt, madje edhe makiazhi, si ai që ka nevojë presidenti me shpurën e 20 këshilltarëve dhe fotografëve që merr me vete rrugëve të botës me parat publike. Ama nga ana tjetër, nuk ka shqiptar që ka ndjerë nevojën e shpatullave të ngrohta të vendit të tij që të mos njohë akullsinë e qëndrimeve tona. Ky është realiteti, qoftë edhe i hidhur. Këtu çdo kush në politik flet për partner strategjik, flet në emër të SBA-ve dhe me gjuhën e NATO-s. Ama shumë pak i ndjen të pozicionuar në mbështetje të shtetasve të tyre. U zgjata në pjesën e parë sepse ende kam të vështirë të besoj dhe kuptoj historinë e Drita Ngoxhajt. Të ish luftëtarit të UÇK-s që pa folur ende me gjuhën e të riut, kur sa po kishtë mbushur 20 vjeç, foli me gjuhën e luftës në mbështetje të popullit Kosovës, në betejën e tyre për liri. Dhe nuk e bëri këtë, as për para dhe as për të mirat të tjera materiale. E bëri me ndjesinë e një patriotit, e një njeriu që e donte dhe do kombin pa kompromis. E përgjatë tyre dekadave, në vend që të nderoj, të promovoj, të merrte falënderime dhe mirënjohje për gjithçka bëri për çështjen kombëtare, me shpërblim si dekorat prangat në duar. Përmes një ceremonie brutale në sy të gruas, fëmijës 6 vjeç, nënës dhe babait, i cili ashtu sikurse i biri, lë rehatin familjare dhe u nis në këmbë drejt një fronti luftës së Kosova në krahët UÇK-s. Një mision natëtar i një ushtaraku, i cili u trajtua në mënyrë të turpshme nga vendi i tij, edhe pse bëi fjalë për një ushtarak të nivelit të lartë. Dritanit në këto dy dekada nuk i than kur faleminderit që na nderove. Madje jo vetëm që nuk e bën këtë, por tani kanë vendosur me të njëjtën ftohtësi ta degdisin burgjeve. Përse? Sepse si njëri i lirë, në një vend të lirë, guxoi të shprehë ndërreshta disa të vërteta, sipas ti të hidhura, që nëse nuk i thot dikur si dritani, rrezikojnë të varrosen në kujtesën e një kombi që nuk e ka mbrojtur kur të veten siç duhet për parë të tjerëve. Dikur UÇK shihej si institucioni luftës për çlirim, krenaria e Kosovës, shpresa e dhimbshme për liri. Sot të rinj dhe të rejat që kanë lindur pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, në vend që të promovosen me këtë element, po bombardohen me lajme për procese gjyqësore ndaj luftëtarëve dhe drejtuesve të UÇK-s, të cilët duket sikur po tentojnë të vendosin në pikpyetje kauzën e luftës për liri, atë për të cilën dhan jetën mijëra e mijëra shqiptar, ndërkohë që kauzat kombëtare në Kosovë dhe Shqipëri, në shumicën tërmuese të rasteve, përdoren për interesa shumë të ngushta. Për këto dhe jo vetëm, na ndiqni pas pak në Quo Vadis. Një postim në disa media online, kryesisht në Kosovë e diaspor, u bë arsye e nisjes së një procesi penal nga gjykata speciale kundrejt Dritan Ngoxhajt, ish pjesëtari të UÇK-s, i cili bashkë me babain e tij, kolonelin e njohur shqiptar Dilaver Ngoxhaj, kanë pasur pozicione të rëndësishme në këtë formacion ushtarak,
gjatë luftës për pavarësinë e Kosovës në vitet 1999-2000. Dritan Goxhaj, edhe ai me formim ushtarak, kryesisht aviator, shërbeu si ndërlidhës i UÇK me NATO-n dhe komandon e SHBA në Shqipëri gjatë luftës së Kosovës, e nisur nga fakti që edhe babai i tij ish pedagog dhe veteran i ushtrisë shqiptare, që mbajti edhe postin e zëvendës shefit të shtabit të UÇK-s në ato vite të vështira, kanë qenë personazhe me informacion të botshëm me veprimtarinë e UÇK-s dhe të aktorëve të saj gjatë luftës. Shkrimet e Dritan Goxhajt krijuan një zhurmë të konsiderueshme në ambientin kosovar, veçanërisht. Madje, ai i datës 2 janar 2023, me titullin MMDU, UÇK-ja dhe Gjykata Speciale, me sa duket përveç zhurmës, shkaktoi edhe një tronditje në disa individë dhe segmente të Prishtinës zyrtare, por veçanërisht edhe tek autoritetet e drejtësisë. Kjo për shkak se Dritan Goxhaj atakoi në shkrim pikërisht drejtësinë e Gjykatës Speciale, e cila sipas tij po dënon gjoja në emër të MMDU-t, ish antare zyrtare të UÇK-s, duke pasur si qëllim final pikërisht kompromentimin dhe baltosjen e imazhit të UÇK-s. Dhe e vërtet, ai dënim prej 26 vitesh burg edhe më shumë se që dënonte Serbia shqiptarët që luftonin për çlirimin e Adeut kundër forcave të saj pushtuese, përveç tufës së lotëve dhe pshërëtimave që lëshon shpirti, jo vetëm për luftëtarin, por në përgjithësi për UÇK-n, tregoi se ajo ka mbetur një njeri i panjeri. Edhe pse shumë ideolog të sotëm po thonë se kur dënohet një luftëtar i UÇK-s nuk do të thotë se akuzohet UÇK-ja për të na mbushur mendjen se janë të ndarë nga njëra tjetra, luftëtari dhe ushtria çlirimtare e Kosovës, kur luftëtari dënohet me idenë e përgjegjësisë komanduese, kur ai akuzohet për ndërmarrje kriminale apo grup kriminal, atëherë automatikisht është evokuar organizimi në të cilin ai ka marrë pjesë. Por Goxhaj, si as kush më parë, guxoi shumë duke publikuar emrat e dëshmitarëve sekret, të cilët sipas tij kanë dhënë dëshmi të rreme që dënuan me 26 vite Salim Mustafën, vetëm në këmbim të përfitimeve personale. Ideali është Adeu, UÇK-ja është pushka që çliroi Adeun dhe si e till përfaqëson idealin. Ndaj duhet të dalim mbi ideologji dhe të rrekemi pas idealit. Duhet me çdo kush ta mbrojmë idealin, jo vetëm gojarisht dhe mediatikisht, por edhe fizikisht në rast se e kërkon situata. Dhe tashti situata e kërkon që të mbrojmë idealin dhe UÇK-n, duke sulmuar moralisht jo vetëm prokurorin speciale dhe gjykatën speciale të posaçme kundër UÇK-s, por edhe duke ekspozuar të gjithë ata gjoja dëshmitar në favor të kësaj prokurorie, e sidomos ata që janë të fshehur e të mbrojtur. Dhe në këtë vazhd, unë kam vendosur sot të ekspozoj emrat e këtyre biçim dëshmitarësh. Dritan Goxhaj publikoi kështu në këtë shkrim emrat e 5 dëshmitarëve që fundosën ish pjesëtarin e UÇK Salim Mustafa në këmbim të strehimit në vendet perëndimore, ndërsa një tjetër sipas tij është pozicionuar si këshilltare në Ministrinë e Drejtësisë së Kosovës. Nga ana tjetër, Goxhaj duket sikur e kishte parashikuar fatin e tij. Tekse në fund të të njëjtit shkrim shkruante se ndërkohë që prokuroria dhe gjykata speciale po tenton të fshijë një pjesë të lavdishme të historisë, ish luftëtarët e UÇK-s po akuzohen dhe po dënohen në emër të Kosovës. Ashtu siç edhe shihet nga lloji dëshmitarëve që kjo prokurori ka përdorur, vërehet se i gjithë ky proces është ngritur mbi dëshmi të rreme, por që gjykata në emër të MMDU-t i ka konsideruar të vërteta. Dhe mbi këtë lloj dëshmish e këtë lloj dëshmitarësh, gjykata dhe prokuroria speciale ndërkombëtare e Kosovës po na e përbaltin pushkën, ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Tash na ka mbetur vetëm Adeu, Kosova, por siç duket, edhe atë po na e marrin, pasi na akuzojnë e dënojnë në emër të saj. Në një kohë që në Hagë është dënuar deri më tani Salim Mustafa dhe vijon procesi për një sër emrash që përbëjnë kupore në UÇK-s, nga Hashim Thaçi tek Adri Veseli e Jakup Krasniqi, Dritan Goxhaj u bë shqiptar i parë ndaj të cilit prokuroria dhe gjykata speciale ngritën akuza penale, duke urdhëruar edhe arrestimin e tij. Goxhaj akuzohet për kryerjen e veprave penale, friksimi gjatë procedurës penale dhe pengimi personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, parashikuar nga legjislacioni penal i Republikës së Kosovës. Ai u arrestua në 31 korrik në Tiranë me qëllim ekstradimin pas kërkesës së gjykatës speciale të Kosovës. Goxhaj dhe përfaqësuesit e tij ligjor kanë argumentuar përpara drejtësisë shqiptare se arrestimi ish antarit të UÇK-s është i paligjshëm, ekstradimi është i pamundur, pasi nuk është i firmosur nga dy ministrit e drejtësisë, e se dy akuzat e gjykatës speciale të Kosovës nuk qëndrojnë, pasi janë akuza politike. Këtë të marrë gjykata e Tiranës do duhet marrë një vendim për këtë çështje, e cila është jo pak sensitive, duke marrë në konsideratë sa delikat është debati në Kosovë, veçanërisht mbi pastërtinë e luftës së UÇK-s, e bashkë me të edhe të figurave të njohura të kësaj organizate, që mbajti peshën kryesore të luftës për pavarësinë e vendit.
Jemi rikthyer në studion e Kuo Vadi, se do të flasim për një çështje e cila ka ngjallur një sensibilitet shumë të madh në fakt publik. Do të flasim për çështjen e Dritan Goxhajt. Në fakt ka pasur reagime nga opinioni publik, kam parë shumë personazhe edhe të njohur të cilët të revoltuar janë ngritur dhe flasin në lidhje me këtë çështje, sepse arrestimi i Dritan Goxhajt nuk është vetëm arrestimi i një gazetari, i një ish luftëtari të UÇK-s, është një precedent i rrezikshëm i cili mund të krijohet në dyert e drejtësisë, në çështjet e drejtësisë. Ndaj, për të folur për të çështje në sot në studio, kemi kolonel Dilaver Goxhajt, i cili është edhe babai i Dritan Goxhajt. Mirëmbrëma, faleminderit zotit Dilaver që jeni në studio në Kuo Vadi. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Dhe avokatin Bashkim Nikolla, i cili ka shoqëruar gjatë gjithë këtij procesi, si zotin Dilaver ashtu edhe Dritanin. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Kuo Vadi. Zoti Goxhajt, në 31 korrik, djali juaj edhe ai ish ushtarak, gazetar, publicist, është mbahet në ambientet e paraburgimit me qëllim ekstradimin drejt Kosovës e drejt Hagës, me urdhër të gjykatës speciale për akuzat e friksimit dhe pengimit. Le ta marrim me radhë. E prisnit një vendim të tillë, si u njohët me lajmin, kush ju njoftoi? Atë ditë rreth orës 11:30, unë isha duke pirë kafe me ime shoqe në lagjën tonë. Mbiet telefoni dorës. Më shof telefon merë bashkëshortja e djalit. Dhe në thotë që ka arrestuar policia djalin dhe ka nërët për kontrol banesën në shtëpi. Dhe ne morëm taksin dhe shkuam ati. Dhe gjetëm rreth një 10-12 policë në hyrjet palatit. Dhe u futëm brenda në palat për të një dulat, për kishim blokuar policia edhe ashensorin, se djali panon në katin e 6, edhe në gjithëm lartë me të shpesi, ati e gjithëm po aq polis në të koridori para hyrjes të djali. Nuk doni të nalinin policët, hyri me zohë si që i nëna në këto raste, dhe unë zbrita poshtë për të marrë telefon avokatë. Avokatë ishte në gjyqë, kishte gjyqë. Dhe më thatë do lëp gjyqin dhe do njëse më orientisht. E laj gjyqin dhe ulis. Dhe po së di dhe shpin, kështu që duke marë vazhdimisht telefon, erë dhe kur futëm brenda ne, konstatuam që brenda kishin njërë 3-4 policë të Kosovës me maska. Atje dëgjova që i me shoj që fliste me zëtë fort, dhe u thështë si su vjen zorë, para një fëmije 6 vjeqë, me babani arrestuar, i lidhur duar, dhe ju me armatime dhe me maska, kjo është skandal. Në këtë moment hynë avokati. Dhe qarë shberë brënda kur hyri avokati, dhe u tha dhe tjetër një me shoqe, që parë dhe avokati mund të kaloni derën vetëm bitë trupindim. Dhe erdi avokati, me që kuptua, ata i kemë për të arëmbirë dhe për të anisur direjte në Hagë. Oke. Pra kjo është synimi kryesor. Pra forma në të cilën ata u paraqitën në shtëpi, mënyra në të cilën ata erdhën, lind dyshimet që mund të ketë qenë kjo ky synimi. Në vijim të kësaj që po tregon zoti Dilaver, është e vërtetë që unë lash gjyqin në mes të krimet e rënda që i themi ne ose tek gjykata e posaçme e jona, sepse mos e ngatrojmë kur të flasim për dhomat speciale. Dhe vajta me shqetësimin shumë të madhë se mënyra si ma tha dhe për qëfar ma tha. Dhe aty ishte miks edhe nga si që mësuam edhe më vonë me porosit të dhomë speciale, shumë speciale e cila kështë ardhur për të bërë fakt të kryer. Kë, arestim? Jo, arestimin, do të shpjegoj. Po. Nga mënyra si ishte dhe unë ju dritova pjesët oficerve të policisë kriminale që më njifni dhe një. Po, së thane të njojmë, edhe unë ju njof juve. Por, këtë terrorist keni këtu, qëfar është kjo gjendje? Dhe Dritani i revoltuar, ta në avokat, asë një gjemë mos firmos, jo, thash. Asë ti mos kime rak, me pranga në mbrapa kështu,
dhe më tej përball ishte shoqja me djalin 6 vjeçar që dje ka shkuar në shkollë pa praninë e babait të tij, pa patur asnjë faj babait. Këtë e them me bindje absolute, nuk e them të emocionohet në njëri artificialisht. E kam thënë dhe në sallën e gjykimit. Dhe e them, çfarë ka ndodhur këtu? Çfarë është këtu? Si mundet të jemi në pamje të tilla, e kam thënë dhe në sallë gjykit, pamje fashist dhe sërbiste. Në ato kohë që Serbia lulëzonte dhe bënte çdo dhe çfarë kishte për shqiptarët. Pamje e tillë nuk e kam parë ndonjëherë. U hoqën maskat. Nuk... Po pse i mbanin maskat? Refuzon? Është procedur? Jo. Nuk mund tjetë procedur të vishë si ata hajdutët që rëmbejnë. Nuk ka procedur të vishë me maska. Me maska mund tjenë ata, kur ka një ndërhyrje, kur ka... Këta kishin mundur në makinën e ti, e kishin ndalur drejtanin, dhe e prangosën, dhe e quan në banes. Okay. Pra se, e kapën në makinë dhe pasaj e quan para familjes vetë, duke bërë spektakle mizore të tilla, si kundër unë i pash me këta si. Dhe pas ndëryrjes dhe gjerave në krasim me ligjin, kush jeni ju? Me që mandat keni arru që bëni këto pamje? Po ja, këj nuk do të firmosi. Kishin një mandat? Do të tregojmë të drejtoria policisë, duke mos ma treguar asë mua. Ja u treguan më pas? Më pas, s'kish problem, se kishin bërë gjitha. E kishin bërë më pas? Ne kemi pritur të dy bashkë të drejtoria policisë vendore. Kemi pritur një orë gjysë me durim, sepse di që do bënë sa dokumenta apo dhe. Tash, ju i dini regulatë. Kur nuk do të firmosi dritane dhe unë si avokat, ka një regull, një procedur bal, konstatimi, jeni gjithë këta. Ne refuzojmë të firmosim. Pa. Për çfarë keni bërë? Që nga kompjutra, se mos gjenin se në kompjutra, dritane kishe në një platformë ekstra për të cilën... Pra bën edhe kontrol të shpisë dhe të pajisë. Dhe morën dhe kompjutrat, në sytë e mi kanë kaluar, një burë gjatë akull që na kishë ardhur andej, se e krasoj këtë me atë që pash dje në gjukatat shqiptare. Jam prokuror profesus në Aga, kush e ti mëre? Të do të themë më vonë. Nuk jam i detyruar të themë asë emër, asë kështu. Ky është dhunim që do të tregoj më vonë. Arrogancë e dhomave inexistente për shtetin dhe popullin shqiptar. Dhe që të mos zgjate më tej, pra për ta kuptuar, ku ledova vendimin e gjukatës. Kuptova arrogancën e atësaj kontrole banese dhe këtyre veprimeve fashiste, të cila dhe ju qëndroj se i faktoj. Unë e një mirë ligjin e brëndshëm dhe atë ndërkombëtar. Po, për pare se të shkojmë të kaju që është e shkruar, vetëm një saktësi, shkruar... kush ishte në shpi? Pra sa policisin ishin në shpi? Dhe ishin policisë Kosovës, ishin të gjukatës, pra ja, sa beta po të them, kanë qenë në shpi dhe në koridor, po. Pa frik një zet, pa frik një zet, përveç që dhe ashensori poshtë ishte blokuar, përveç dhe gjithë shka tjetë rrethuar, për çfarë? Policisë shqiptare e Kosovës? Mix. Mik. Dhe nga përfaqësues nga Haga deklaruar. Ja pse ishte mik. Po. Në vendimin e gjykatës të Hagës, që operon me ligjin e Kosovës në Hagë, që e ka emrin Nikola dhe e çuditërisht, pra unë jam shqiptar, ai është bullgar, që është prehur për dritane, thuhet në vendim. Në bazë të kësaj, akuzat janë, bazë janë, për friksim dhe pengim të autoriteteve zyrtare. Në kryurin e të rrëve të pa. Të parashikuar nga dy nene të kodit penal të Kosovës. 387 dhe 401. Thuhet në pjesën e dispozitivit përfundimtar. Të arrestohet, dritani. Kur shikoj letrat unë, arrestimit dritani ishe vendosu 113 shkurt. Që në 13 shkurt dhe është bërë 31 korri. Po. Po shkrimi, kur ka qënë? Në 1 dhe në 2 janar.
të këtij viti. Dhe më tej, të arrestohet, të kontrollohet personalisht, të kontrollohet banesa, të sekuestrohen çdo gjë që ka lidhje me akuzën që bën. E treta, në tokë, në ajër, a në detë, apo në me gjitha rrugët dhe me gjitha mjetët, të shoqërohet. Jo më që t'i kalohet se ka për ekstradim, për këtë arsye, dhe të vijë dhe të paraqitet i shoqëruar nga autoritetet shqiptare, nga autoritetet tona, të mbahet administratore e dhoma speciale në Koren, si kur po shoqërohet krye terrorist i botës. Dhe të vijë urgjent dhe konfidencialisht as kujt të mos i tregohet këto që them të vënë dispozicion vendimin e gjykatës të Hagës. Të gjitha pik për pik. Aty ku lëdoa vendimin shpjegova arrogancën dhe mënyrën fashiste të të vepruarit atyre. Ata nuk e arritën nga çasti të rrëmbenin, se janë po të njëjtët që prangosën në rrugë Hashim Thaçin dhe çuan atje. Se s'kishin kur farë problem. Dhe ndimi i gjykatës thot shprehimisht, të kryeshin veprimet që sa i citova më lartë, dhe me një herë, rrug pa rrug, e në çdo drejtim, a i të vinte me një herë. Kjo i ngjajnë sultanatit. I ngjajnë që të këndonë kënga si Ali Pasha të Pelena. Po pse? Pse gjithë kjo aksion? Po. Kujt i interesonte ende dhe thot neve, edhe juve, dhe gjithë opinionin shqiptar, thot pse? Dhe pasaj bëj pyetjen retorike. Sepse ka një platform anti-shqiptare për ta zhbërë luftën e madhe shlyrimtare të kombit tonë. Andej dhe këtej kufirit. Andej u bë një ligj special në vitin 2015, u pasurua në thonjë za në vitin 2019 dhe vuri dorë mi komandën e asaj që quhet ushtri shlirimtare, shpëtimtare, kombëtare, mbarkontare. Dhe arriti ta quante si një ndërmarje kriminale këtë komandë. Duke marë për të i vend me shpatullat pas murit këtë komandë dhe të gjitha ta që ishin në krye të rrezikut sakrificës më të madhe sublimit të tyre, duke i vënë përball me dëshmitar biçim dhe palaço dëshmitar. Të rend. Ku dalim ashtu tek opinioni i Dritan Gojë, si ish luftar i UÇK-s, si koordinator i komandës NATO-s në veri të Shqipërisë, si bir i babait Laver Gojaj, zvërnëshefi i shtabit të ushtrisë qendrore, që së bashku me nënën e vetë në këtë tre këndësh, do i shpjegoj vetë, kishim fatin në dorë ku bëj bombardimi, sepse ky profesor i akademisë, që ka dhënë në akademi, atë lëndë që kryon marë dhënjen, reciproke të armëve të ajrit dhe të tokës, që të mos godatësh mi fëmijët, të mos godatësh mi objekte civile, po të godatësh atje, ku duhet. Kjo alternim është bërë nga Prishtina, tek Dritan Gojaj dhe tek nëna e Dritan Gojaj dhe bashkëshorti e tij. Një familje e tërë për t'i shërbyer vendit në sintoni të plot me aleatët tanë që u bë mundur që të kemi këtë realitet në Kosovë. Unë personalisht ku kam njohur historinë, jam befasuar. Kjo është ajo që unë jam tek pyetja juaj pse dhe vazhdoj sepse në mënyrën kur do më jepet mundësia të shpjegoj se pse. Ju mendoni se donin ta duan të japin një shembull? Patjetër. Përmes Dritanit? Patjetër. Deri ku mendoni se mund të arrin, sepse ne nuk kemi as marrëveshje ekstradimi. Në qoftë një popull, një vendi i poshtron dhe i çbën simbolet, ja ke arritur qëllimin. Ja ke arritur qëllimin. Pra, këto janë malet larta, si Dritani, por zhveshin herojnë. Dhe për zhveshin herojnë, t'i gjbëjnë, t'i kotësojnë, se po të them, edhe ja thashen salën e gjyqit.
zotris X, un po e shnoj me X. Po i thash dhe atje ku je do të ta gjej emrin në shqiptar. Ty nuk e dini asot emrin e ti? Jo, asot. Dhe për turpin ton, u lejua si mikpritës. A, je mikpritës. Po ti anonim, që vjen në gjykatën shqiptare, dhe nuk vjen prindit, dhe nuk vjen media shqiptare, vjen ti, unë ty do të ta gjej emrin dhe të tjerëve. Ne shqiptarët nuk jemi më ata që na marrin kështu dhe na gjykojnë neve si kur t'jemi asgjë. Ty do të ta gjej dhe të tjerëve thuaj dhe do t'u pyes për ku punoni ju? Se ai që mbroj unë punon për vendin e vet. Ka luftuar për vendin e vet. Ka vajtur edhe për të vdekur për vendin e vet. Ju do ta trëmni atë? Ai su trëm nga pluma, do trëm kur thotë të vërtetën për artikullin i vetmi, artikullin në formë, opinioni, të cilën e kanë cilësuar të tillë edhe më parë në intervistat e mëparshme, i cili është një traktat historik, filozofik dhe juridik, që e ka titullin Mëmëdheu, UÇK-ja dhe dhomat speciale. Dhe ka bërë analizë opinionist dhe i ka dhënë emrin Dritan Gorxhaj, qartazi. Pra, dënohet për fjalën e lirë. Për këtë, kur në botë, i thash, në Amerikë, që është shteti më i avancuar në pretendimin e asaj që ne duhet të arrim si demokraci, se të kulluar akoma nuk e dim kur do bëhet. Ka një demokraci të brisht në fakt në të gjithë botën. Por ne jemi në një fazë tjetër. Gazetar të mirëfillt kanë zbuluar skandale dhe gjërat që i ka përshëndetur populli amerikan dhe kombi amerikan. Dhe kur s'u ka guxuar t'u vëj pranga në duar. Çfarë ka thënë ai? Ka thënë këtë. Një nga spionët e paguar nga UDB-ja, del të shqiptar ku në eroj e të luftës. Dhe tjetëri ka marrë 26 vjetë burg nga këta loj biqim të shqiptarës. Tjetëri është akoma në Ministrinë e Drejtësisë. E ndoqë të seancën para disa ditësh? Ndaj Kadri Veselit? E ndoqa një gazetar, sigurisht që ndjek çdo gjë. Që ka lidhje me këtë çështje? Jo me këtë, po në vijim gjithmonë për media, duke qenë edhe botus vetë, dhe gjithçka që janë në këtë linjë. Dhe ai thotë se kishte një kontradiktë shumë të madhe në deklarim. Ai thotë mund të shkruaj edhe ndryshe. Po pse e shkruave jo ndryshe? Pra, kur u ballafaqua me argumentat e avokatit të Kadri Veselit, ai tha: "Po, keni drejt, mund të shkruaj edhe ndryshe." Po tani që ajo është baza. Unë kam ardhur me këto të shkruar të djeshme. Tani që u ballafaqove me të kundërtën, thua mund të shkruaj edhe ndryshe. Pra, këta njerëz që erdhën të rëmbejnë, jo të ekstradojnë, koncepti rëmbim me ekstradim është 180 gradë. Ekstradimi ka rregullat e njohura ndërkombëtarisht. Se si bëhet dhe si nuk lejohet. Nësa rëmbimi është në gjithë botën vetëm rëmbim. Si mundet ti të marrësh këtë ja përse, të dalën të fjala sepse. Se u del blof a i gjyë që bëjnë ndaj krerëve të UÇK-s. Sepse i kanë lidhur nësibe per i barë të kë e zeza. Dhe u del klap kjo pun dhe thonë, po të bëjmë shëmë u dritanin, jemi në regullë. Të tjerët nuk flasin. Kama. Edhe i thonë, që ty, në arsujetimin ati i vendimi e mirad, ty do vazhdojsh, ky do vazhdoj kështu, që ti shërbej dhe tjetë në kratur që këthë. Po bëj një pyetje më zotri, dhe ti pa emër. Kë do përkra dritani? Do e baltë mi gjaku në shokë ti që i ranë, dritani nuk ishte vdekur. Larkë qoftë, një loj si Igli Cara, miku i ti. Një loj si heroj Tahir Sinani, nga Tropoja. Heroj në dy luftrove, edhe këtej, edhe ndaj, që ishe bashkë me dritani. Do i qonim lule në mënyrë hipokrite. E si? Se që bëjmë zakonisht. Ja, kjo sepse ja ka filluar që të lexohet mirë. Zoti Gojaj, e prisnit këtë reagim pas shkrimit të dritanit? Absolutisht jo. Jo. Absolutisht, sepse edhe unë kam bërë me 10 shkrimit të tila në mbrojtje të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Duke theksuar me argumenta dhe me fakte se Kosovën e shqiroj ushtria shqiptare Kosovës me ndihmën e NATO-s dhe jo NATO-a me ndihmën e UÇK-s. Dhe në dokumentin për arrestimin e dritanit thuhet shprehmisht që bën thirrje kundër gjykatës speciale dhe në mbrojtje të UÇK-s.
Shprejmë i shkrysh të apo jo, zotë e avokat. Do me në për këte arrestojmë, mos të bëj thirje kundër gjykatës dhe mos të mbrojmë shtetin qendrore të Kosovës. Pra të hedhi poshtë historinë? Do me thënë që edhe unë do ta kem radhën pas djalit. Se unë kam bërë shkrimë më shumë se djali për ushtrinë qendrore të Kosovës. Jeni ndjerë në ndonjë moment i rrezikuar ose i friksuar? Jo, jo, deri tash jo. Por nuk do surprizoheshit? Jo, jo, nuk nëse do të kishit në thonjza ose pa thonjza fatin e dritanit? Këte jetutje nuk surprizohem. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër të reklamash dhe rikthehemi sërish në studion e Kuovadis. Jemi rikthyer sërish në studio, jemi me dy personazhe të cilët janë bërë një hënë fakt në media edhe në opinionin publik në ditët e fundit. Jemi me bashkim Nikollën, i cili është avokat i Dritan Goxhajt, edhe me kolonel Dilaver Goxhajn, i cili është babai i Dritan Goxhajt, për të vazhduar këtë bisedë në lidhje me këtë rast. Nga momenti ku është botuar shkrimi dhe deri në korrik që ka ndodhur arrestimi, ka pasur ndonjë formë presioni, ndonjë kërcënim, ndonjë reagim, mund ta hiqni shkrimin, pse keni bërë këtë, tërhiqe? Absolutisht. Nuk ka pasur asnjë. Absolutisht. Jo, ka pasur një gjë tjetër, çka kam konstatuar unë. Ka pasur operacion të butë. Që do të thot? Që do të thot, nga 13 shkurti, ku shprer kostumi i arrestit, e deri... Eshtë mbajtu në vëshgim? Po, pikërisht. Pra, është një vëmëndje e butë që të bëj urgentisht, konfidencialisht, as kujtë të mos i tregohet, e çfarë të bëhet, e të maturohet nga 13 shkurti, edhe deri në 20 korrik, kur shprej gjykata jonë, në sintoni me vendime gjukatës së Akrës, janë disa, neve që njofim profesionin, disa veprime shkallë, deri sa të harrijet që të realizohet, de facto, të ekzekutohet një vendim gjukate, si kundur u bë. Po këtu dalim në një tjetër gjë, që e dhomat speciale, e në përmjet të Prokurorit special kanë shëdua në lidhje me ligjin shqiptar, në lidhje me marveshen e ekstradimit me disë dy shtetëve shqiptar, në lidhje me konvetën e ekstradimit evropiane, e cila është një dy pasurimet saj, në 57-ën dhe në 78-ën dhe qëndëron po ashtu, ku ne jemi palë dhe kemi ratifikuar gjërat si pjesë e pjesës evropiane. Edhe këtu që duar me qëllim. Që do me thamë. Në muajnë shkurt edhe mars të vitit 2013, janë firmosur dy marrëveshje, midis Republikës Kosovë dhe Republikës së Shqipërisë, që i kanë të bëjnë me ndimin e ndërsjellë juridike dhe me marrëveshjen e ekstradimit, të cilat janë në përputhje me kushtetutat reciprokisht të dy vendeve dhe pa tjetër në përputhje me konventën evropiane të ekstradimit. Prandaj thash që termi juridik ekstradim nuk është shpikje shqiptare, është një term juridik pan-evropian i sankcionuar në konventa të tilla që neve i kemi njohur dhe i kemi nënshkruar. Dhe pas i kemi nënshkruar, pa tjetër duhet të zbatojmë. Kemi përgjegjësi për të zbatuar. Por, pjesa që them ka çeduar, është kjo që unë e kam deklaruar disa herë dhe kam kënaqësinë ta deklaroj në këtë studio tuaj, shumë me përvojë dhe me emër në Shqipëri, ashtu si e ka emrin, vizion, dhe për këtë qëllim në shtapër dhe në fillim dhe ka vizion. Dhe në 2015-ën, është miratuar nga shteti Kosovës ligji special që na dhuroi dhomat speciale dhe prokurorin special gjithçka dhe deri në 2019-ën që u pasurua me disa elementë të tjerë më sensitiv dhe më praktik. Kjo histori që u sankcionua në të ligj të veçantë ka një limit kohor nga 98-a deri në 2000 koha që duhet veprojë. Këto grup dhe pra penale
që i kanë juridikcion kjo gjykat, kanë mundësi vetëm brenda këtij limiti kohor. Vepra kriminale, në thonjëza, e dritan, Gorxhaj, për një opinion në 2023-in, unë nuk e di ku i ka rrenjët. Në rrë, në ajrë, anë det. Që ti të marrës që njëri, ti thuash, sepse, ajo gjukat që kryu, u kryua për krime lufte, tortura shënjërzore, transplantim të organeve, pa. Transportim me efekt përfitimi, për pjesën që ishte edhe shqiptare dhe sërbe dhe romë dhe me radhë, që citohet atje ku janë aktet për cila u kryu. Po si na doli kjo ligj, ku ishin ata që ideuan? Njeri ishte rus, në këshillën e Evropës, që shkroi emocionin, dhe një labak, alabak shqiptar, që punon të biri, jo të biri i babës dhe biri kështu, po tek biri i Beogradit. Birë në Serbia. Po, birë në Serbia, ashtu se ka birë dhe bëri ai edhe ky, shkruan mocionin e parë. Dhe javu në dispozicion këshillë të Evropës. Pas kësaj, nga ky mocion, lindi rezoluta me emrin e Dick Sheltoni, Dick Martin. Pa. Me emrin e edhe ndihmën e Carla de Pont, që ajo shkroi librin e famshëm që ja kanë lexuar. Unë, gjuetia dhe kriminalet e luftës. Britani im, e joti, i biri babait, shkroi MMD-u, UÇK-ja dhe dhomat speciale. Dhe citoi dhe një thënie të Ali Aslanit. Shpesh në Shqipëri, heronjë të ikin si njeriu pa njeri. Pra na i themu në traktat historik, filozofik dhe juridik, si një nga ato akte e traktate të Ukshin Hotit, i cili në përmjet bizetës për të ekurat kryqëzuara të Ismail Kadares, ka dhenë sintetikisht që asë kur nuk po na kanë thënë ku është ky filozofi i modern i qështë shqiptare. Ku është? Ka vajtu në re? Është në tokë? Është në tokë? Apo kështë? Vetë, zonja Bala, Nazlie Bala, ka deklaruar se kjo qështë nuk ka lidhje fare me të dhe publikimi emrin nga dritani mund të rezikon të jetë. Ja, më lejo të them të plot këtë që ka besoj ndjeshmërim për publiku. Pa. Si lindi kjo loj fantazme, që së është fantazme, po është investim i armiqve historik, atë që se arrin në dot në shesh betej, e arritën me mjete diplomatike, me mjete të tjera të nënëdheshme, që nuk duken, për të poshtruar atë që nuk e mundën dot në luft. E të për të cilën kanë kohë që punojnë, që nga akademia e tyre e shkencave, që nga lidhjet historike me pjesën slave, me qendrët e mëma Rusi, e kudo këta dhe dolën pa pritur ne shqiptarë nga entuziazmi i lirisë, ata shkruanin e bënin, ashtu si që bënd edhe Miloševiqi, i dinte më për para se të tjerët se ja kishim quar atje. E thoshe po, në filan datë, në filan këto, fritë e serbes. Në kohë që ne gëzonim për fitoren dhe për lirin, të tjerët ma një shënim për të kësujem rafsh historinë. Dhe jemi këtu... Ja kanë dal, apo janë ende në proces? Jo, menduan se doja dilnim. Okay. Një nga pengesat janë rastet të tila, që kërkojnë që preceden të kryejnë kështu, por gabuan. Gabuan. Se dritani ishë një tjetër loj. Gabuan duke vëndor aty. Dhe menduan që ka vdek çdo nervë shqiptare dhe çdo adetarizmin si pas artikullit më mëdheu për që këja dhe doma speciale. Ky është manifest i asaj që atyre u dhëmbi aqë shumë. Tani, po këthejmë për sëri të kjo. Si pas asaj rezolute, u kryuan dhomat speciale. Që pun ka Shqipëria me dhomat speciale të Kosovës? Parlamenti Shqiptar, me 125 vota, ka votuar dy aktet bilaterale.
që përmenda më sipër. Marrveshjen për ekstradimin, si dhe marrveshjen për ndihmën reciproke juridike. 2. Në 2013. E para në shkurt, e dyta në mars. Në 2015, ti mund vendosë dhe dënimin me dekje. Edhe gjëra të tjera. Që detyrim kam unë si shtetë shqiptar, janë shprehur 125 deputetët, sepse është shumicë e cilësuar, që e kërkon miratimi i akteve të tila. Duhet të ngrëndorën 125 deputetë, që të thonë edhe në rastet kur mund kesh objekte, subjekte, doma speciale, ne të jemi dakord që t'i qojmë njerëzit tanë. Japim përqime. Kur ka ndodhur kjo? S'ka ndodhur asnjëherë, se Parlamenti Shqiptar nuk shprehu. Është nonsens dhe pa veprim në Republikën e Shqipërisë. Po për rezolutën, pati një reagim shumë të fortë të kryeministrit disa muaj më parë, i cili u pasua dhe nga një reagim tjetër i Albin Kurtit në atë kohë që tha që jam shumë i zënë me punë dhe nuk e kam parë reagimin. Tani, e konsideroni show të Tiranës Zyrtare, e konsideroni një reagim të sinqert, si i shikoni veprimet e këtyre dy aktorëve të fort politik në këtë moment? Po ju sjeroj këtu, se kam ardhur për të thënë në mënyrë shteruse tek studioja juaj e nderuar. Ato që unë di dhe faktoj dhe deklaroj. Asnjë grim jo të vërtet nuk i lejoj vetes. As për profesionit, as për të vërtetës, dhe vetëm të vërtetës që unë po them. Pra, unë nuk jam në kratë drejtani thjesht se jam avokat. Nuk jam në këto cilësi. Është rastësi që jam avokat. Unë jam 100% si ai. 100% në të gjitha veprimet. Dalloheni. Fare. Sepse, ashtu e dua vendin tim. Si që do drejtani dhe shumë mirat tjerë që duan. Sa në heshtje, sa duke sakrifikuar. Dhe, për këtë arsye, them, dhe primet e dritanit, me pushke dhe me pen, për më më dhe, kanë qenë vetëm për kombin e ti. Po. Dhe, ashtu si ju thate ndërruar, në gushën e vitit kaluar, është miratuar një rezolut nga Parlamenti Shqiptar, duke ju bërë të ditur Këshillit Evropës, për mbajtjen e saj, shoqëruar dhe me deklaratën e Kryeministrit Shqiptar, duke thënë në mes të Këshillit, ky është një tur për Evropë. Ja sepse. Fillesat, dhoma speciale i ka 10 vjet një trupe përbashkët evropiane të planit të hetimit kontrolloi, hetoi, hulumtoi së bashku me specialistët tan nuk gjeti as shtëpi të verdh, as të bardh, as sy që të dalin atyre që i skenuan këto. Dhe raportet janë voluminoze. Voluminoze, qartësisht pa bazueshmërinë shpikjen për të ndotur luftën e popullit shqiptar dhe e vërteta flet mbi këtë. Pra, Dritan Gorxhaj ka deklaruar atë që deklaroi edhe Parlamenti Shqiptar dhe të vërteta gjatë hetimit. Çfarë duhej pas këtyre 10 vjetëve ngrihetja e kjo specie që quhet speciale? Unë nuk e di. Ata që e ngritën mbase e din pse shpun ka një opinion edhe friksim dhe pengim atje me veprat penale që janë për tortura shenzore për transplan e merad. He din njerëzit se si mund të bëhet një transplan pa 20 veta një staf mjekësh, një mës mjekësh dhe ambient që mund të bëhet një transplan. Ta nga të rojnë me bajonetat serbe që kanë operuar për së gjalli, për të ndjerë fëmit e nënave shqiptare nga bartë. E nga të rojnë me këtë. Dhe se nuk gjetë në zgje, nuk provuan asgjë. Atëre kjo gjë që ne dhe themi dhe e deklarojmë botërisht është janë vonesat që ne po paguajmë. Kur të tjerë shkruan në mbrapsht historinë e thash, ne gëzonim lirinë dhe festive. Në sallarët e vjetër morën nga spionët e vjetër duke i paguar e ripaguar për të bërë me balt. Po ne jemi zhuar tani? Mendoj se nuk zgjuhen të gjithë në një kohë. Sinjalet e alarmit i japin ata që mbeten pasaj simbole dhe janë zgjuar ata që duhet ishin zgjuar?
ata që duhet janë zgjuar, që kanë në dorë fatet e një vendi? Ata, si në të gjithë botën demokratike, shpesh janë të penguar nga detyra që kanë. Me fjalë, duke patru fatet e një vendi dhe një, duke qenë ndërveprimi, gjitha shikojnë balansat dhe ekulibret për më shumë se fatin e njeriu. Por unë di që... Jo, por nuk është vetëm fatin e njeriu. Unë di që fati i një republike është e barabart me fatin e njeriu, në kuptimin universale të të drejtave që unë blejmë dëshmorë për vëndin tim, kur dhe vëndi im më jep akses në të drejtën tim, se shkoj vetë ta kryja të detyrë. Por mendoj që nuk janë zgjuar ende. Si mund t'i lejoj vetës, Ministri i Drejtësisë Shqiptare, që është kolegu im, t'u binte dhomave speciale dhe të hap rrugë për ekstradim, kur këtë gjë do t'a bënte kërkesë Ministri i Drejtësisë si shot ligji. Dhe marrëveshje ekstradimi, dhe ligji, dhe kushtetuta, dhe konventa. Këtë kërkesën unë do t'a pres jo nga dhomat speciale, do t'a pres nga homologu im, Ministri i Drejtësisë i Qeverisë së Kosovës. Nuk sepse ka, Dritani është shtetasi i parë shqiptar për cilin ngrihet. Nuk ka, rregullisht kështu. Ministri i Drejtësisë, Ministri i Drejtësisë. Kërkesën për ekstradim. Po pse s'e ka bërë në këndvështrimin tuaj? Ja pse? Sepse komenti i vendimit të gjykatës, e dhomës speciale, duke penetruar me fjalën speciale, ekstra, mund të anashkalosh qeverinë kosovare dhe drejtohesh direkt se jenë ndërkombëtare. Si ndërkombëtare? Ndërkombëtare, po ti operon me ligjin e shtetit Kosovës. Nuk mundet, jo vetëm që du të aciklojë ministri, që ti shkojë ministri të vendit tim e tëndit. Por, ka dhe një penges tjetër në shtetin e Kosovës. Ashtu si kundër folëm për rastin e Kadri Veselit, avokatit të ti, dhe atia që mund të kishë kruar ndryshe, tha, aji, kur vajtë një gjukatë, se me do kalon të letë. Pra, edhe në këtë ras, ka në rezolutën në 2024, që lindi nga marveshe e Rambujes, ka ende sot, që është aksionuar dhe në kushtetutën e Kosovës, ka një zyrë ndërkontare të OKB-s, që të gjitha, përsa i përket ligjeve të brëndshme, si që janë edhe këto që folëm ne, pa lenë marrëdhënie ndërkombëtare duhet të ciklohet nga zyra që ka mbetur si hallk, që thotë Serbia është ende pjesë e Serbisë, thotë, sepse përderisa është prehur kështu 2024. Atëherë pse e them këtë? Kishë dy pengesa. Kjo dhuratë speciale për dritane, nga dhoma speciale. Ka dy pengesa që i thamë në sallë gjyqit. Mungon firma e Ministrit të Drejtësisë dhe mungon edhe okay, i zyrës që është qelë si midis OKB-s dhe shtetit ende i cili nuk pranohet në organizma për arsye të këtij çengeli juridik Kosova. Dhe për të dalë pranë analogji, kur një shtetasros u shpallë non gratë në kohën që ishte qeverisja e Ramush Radinaj, e shpallë në ngrada për ato arsye që shpallë. Për gjigje nga kjo zyrë dhe nga strukturat e OKB-s, tha, nuk ju lejohet ju e si shtet i vetë shpallur. Okay. Pra, atëre, është një nulitet i plot. Është një lojë që gjykata jone e posaçme, ti qoj një shteti tjetër, në Itali, apo ku të dush. Kërkim për arrestimin e një shtetasi. Një nga gjykatat tona. Holandez, ti çoj duke anashkaluar ministrin e drejtësisë së Shqipërisë. Kurse si. Ç'ish kjo çmenduri? Të gjitha fraksionohen e thotë ministri i drejtësisë së Shqipërisë kërkon ekstradimin bashkëlidhur gjithë dokumentacionin. Kurse si në një gjykat në Shqipëri pa vepruar në këtë mënyrë. I pari ministri i drejtësisë dokumentacioni për katës, kërkesa për ekstradim. Po kur nuk mund të ketë ato që kam lexuar unë lemeri? Ta arrestoni, të bëni këto, e bëni këto e të ma bini sot. Qa jem ne? Zulu? Ne si jemi sklevër, i thash ati zotris. Nuk jemi sklevër ne edhe, që po ma shënime ti. Ne jemi si gjyktari, si prokurori, si ne, jemi të nivelit
më të lartë të zbatimit të jurisprudencës dhe nuk bëjmë nga mendja gjyqësi dhe vetë gjyqësi. Si ka qenë reagimi dritanit gjatë kësaj periudhe? Dritani është në paraburgim. Si e ka dritani pritur gjyqësi? Dritani ka përzyer këto si titan. Si dritan dhe si titan. Dhe më thënë, unë kam patur... Çfarë e shqetëson? Vazhdimisht, do më thënë, në që, ruan qëtësin e një luftare që vajti në luft që 20 vjeç. Edhe ruan dhe qëtësin e një aviatori. Dritani shikon më largë se të tjerët. Ndofta për këtë i thonë, ma shiko aq larë, po shiko edhe mbaj gojnë. Po për shfarë, për të vërtetën, ku nuk e di pse duan ata, atje. Ku ndiva juridike, më vikë këtu, ta pjësin dritanin. Ure, si e bërë këtë, si njëfti këta? Ta duan të avarosin në të gjë, që kanë byllë në salë gjyqi dhe i kanë dhurua 26 vjetë Salim Mustafës, me këta bëqim dëshmitarës. Tani, drejtësia, unë dy një gjë, këtë drejtësia, vazhdon edhe kërkon të dale vërteta. Ti po ke interese, që a di dritani? Hajde pyete, pse do në hagë? Publikimi emrit nga dritani më ka rrezikuar jetën. Kush? Është deklarata që ka bërë Nazlie Bala. Ashtu? Pse ka rrezikuar? Ajo është Ministri i Drejtësisë. Bile, unë po akuzoj pra... Nuk kam lidhje me këtë çështje të këtu. Po kam lidhje unë. Kur ai kërkon ta mbrojë këtë dëshmitar, po unë klientin tim, kush ma siguron mua jetën e dritanit? Cenohet siguria juridike që e mbron kushtetuta e Shqipërisë. E mbron marrëveshja e ekstradimit dhe ndihmës së ndërsjellë. E mbron konventa, e mbron statusi gazetarit. As një gazetar në botë nuk lidhet, për të vërtetën. Ku e gjendet i këtë statut të mërëmbesh? Dhe të gogja, ju si e keni për cilë këtë deklarat? Tani të lutem e mbarova këtë. Po. Si friksojsh ti që unë e quaj hakmarë, se ti e në Ministrinë e Drejtësisë, pikërisht aty ku që duar dhe nuk është firma e ministrit tanë, që të ketë firmën e Ministrit Drejtësisë, kjo është nulë. Me dhomë speciale, fuqi ka dhomë speciale për me. Në shtetin shqiptar. Pa firmën e ministri ku punon ti. Nuk mund të quaj unë hakmarë politike këta? Nuk mund të quaj unë hakmarë politike që formacioni UÇK-s është formacion politik dhe ushtarak? Nuk është thjesht ushtarak? Dhe lufta është vazhdim i politikës për metet tjera? Atërë, si do më asigurosh ti këtë jetën e këti njëriu e para s'ke drejtë e marrës? Friksimi dhe pengimi janë në kodin penal të Kosovë, po nuk janë në pjesën e jurisprudenciale, nuk janë në pjesën lëndore, toksore dhe juridikcionale të atyre veprave penale për të cilat është ngritur gjykata e Hagës. Që është kjo ekstra? Që kjo privilegj ka që madhë? Për opinionin do më qështë në Hagë, pëse? E kupta. Deklaratën si e keni për cilë? Deklaratën e kësa shoqës? Po. Shumë e thjesht për jia. Pse më mori në mbrojtë e gjykata speciale këtë zonjë? Pse nuk deklaroj ta përgjigjesh tronda që së është e vërdet, kjo nuk është dëshmitare fshet? E përnë se është dëshmitare fshet? Pse se hëtë në gjykë dritarin e? Po delin deklarata? Pa. Pra është, ajo pa dashje ka tërguar që po unë jam dëshmitare fshet. Për mes veprimeve? Në deklaratave. Vetë deklaratë e saj, atërë, pjotja, pëse të mori në mbrojt e gjukata? Pëse të përjashtoj, sështë, kjo shokje s'ka qenë? E mori në mbrojt e gjukata. Do me dhenë, për këte arrestoj gjukata, pëse foli shpifit për një fëmër? Shpifit për të dhe bëri krim, kish krimi? Atërë, pëse se përgjështron gjukata speciale, sështë e vërdetë? Kështu që është një nonsense ajo deklaratë të saja. Keni pasur njohje, keni njohje emisi me Salim Mustafën e cili u dënua me 26 vite? Unë me Salim Mustafën janë njohëtër gjatë luftës. Gjatë luftës. Dhe në basë luftës po ashtu sa i ka qenë në TMK më mbrapa, kurse unë kam qenë në Ministrinë e Mbrojtjes. Ju i ndinjoj arrestime me 26 vite? Shumë në ndinjoj. E prisnit? Nga ngritja gjykatës speciale, prisnit gjithë derivatët që po prodhon ajo që ka prodhuar deri tani? Duke parë akuzën që i bëhet, pretensin që i bëhet prokurori, akuzën që i bëhet ushtrisë qytetarë të Kosovës, presim edhe më shumë. Edhe më shumë. Sepse ajo thotë, do merë në pyetje gjithë
piramida komanduese e ushtrisë shqiptare të Kosovës, do të nga komandantët e togave deri tek komandanti i shtabit përgjithshëm. Po edhe ju. Por faktikisht, si po i është zëvendës shef. Po është një gjë interesante këtu. Kjo është gjyq politik. Pse është gjyq politik? Se ata që janë arrestuar në që bën pjesë në udhëheqjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës, janë kishin funksione politike, jo funksione komanduese. Hashim Thashi që drejtori drejtorisë politike. Jakub Krasiqi që zëdhënësi i shtabit përgjithshëm dhe antari drejtorisë politike. Kadri Veseli ishte shefi i zbulimit dhe antari drejtorisë politike. Po drejtoria politike është pjesë përbërës e shtabit përgjithshëm. Një nga drejtorit ishin 12 drejtori. Një nga drejtorit e shtabit përgjithshëm ishte drejtoria politike. Zotë Kuqe, do flasim... Në në sistem, në sistemi komandus nuk arrestu asë një. Dhe i dhe të gjithë sistemi politik. Po pse bëhet kjo ndarje? Se është qëllimisht gjyqë politik me qëllim që është kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ushtria shqiptare të Kosovës të quhet ushtri terroriste dhe të quhet lufte pa drejt dhe Kosova të ngelet pjesë e Serbisë si që ka qëtë deri dje. Po kjo heshtje Kosovës zyrtare? Ky pranim i gjithë kësa gjëje. A, sa mirë që ma bëtë këtë pyetje. Unë befasoj me kryeministrin aktual të Kosovës, i cili ishte kryetari i lëvizjes për vetë vendosje, i cili e kundështoj këtë gjykatë speciale, dikur në parlament, dhe tani zdel në mbrojtje të këti personi dhe këti një nga kuadrot e ushtrisë shqiptare, që ishte në ushtrinë e Kosovës. Dhe pse zdel në mbrojtje? Kjo është një apendiks. Ku janë? Ndryshoj? Dhe si zdoli një... Në kohën kur mori pushtetin? Po, jo, po mira i, po zdel as një deputet i vendosjes. Po çudia e se zdel as një deputet edhe i opozitës dhe nga ta që kanë qenë luftë shqiptare të Kosovës. Nuk del as një... Ata unë e kuptem se zdali, se ata miratuan këtë gjykat. E miratuan këtë gjykat ndoshta për të... Ndoshta ishte ideja për të hedhur më shumë dritë për ta zbartur një herë për gjithmonë që mos ngelej si një çështje që ja ju nuk e miratuat edhe mund të ngelej si një mjoll ndoshta dhe me idenë që po të zbardhe të gjithë çështja ne do... Mirë po, që është logjika me thjeshtë, nuk ka një histori në jurisprudencës botërore që të ketë gjykat një etnike të meret në gjyqë ushtria shqiptare fituse dhe jo agresori. Njësoj atyre, po të ishte kështu, duhet vinë edhe Wesley Clark, duhet të arrestohet, sepse a i bashkëpunoj me neve, me ushtrinë shqiptare të Kosovës. Po. Dhe çudia tjetër është, më falni, po, pa tjetër, po e di. Që pas i vdik Miloševiqi, kjo gjykat e shpallit pa fajshë. Miloševiqi. Po. Kurse ushtria shqiptare e Kosovës, që luftoi për të shlirëruar, është e fajshme, është kriminale. Kurse ushtria e Serbisë, që bëri gjithë ato masakra, jo, nuk është kriminale. Është ushtri demokratike. Pra kishë një apendiks, një paradoks, që nuk ka logjikë juridike të pranoj. Shkojmë në pak reklama dhe rikthehemi sërish në pjesën e fundit e emisionit. Jemi rikthyer sërish në studio në pjesën e tretë të emisionit edhe po flasim për rastin e Dritan Goxhajt. Kur keni parë të gjithë ecurim, edhe kur keni parë që kjo nuk është vetëm çështje individi, është vetëm çështje parimesh, është shumë e thellë se sa kaq. Ndjeni në një moment pishman që u bashkuat, absolutisht jo. Shkuat, që dhatë kontribut, rrezikuat të jetën, morët djalin me vete, vazhdoni të flisni për një çështje kaq të nxehtë ku ka njerëz me shumë pushtet që heshtin. Nuk bëhen pa. Nuk pendohem për shumë arsye. Por po u them vetëm një më të thjeshtën akoma. Mua më kishin këshilluar që mos të tregoja që jam nga Shqipëria, nga Republika e Shqipërisë, por nga Struga, meqense strugarët kanë dialekt tosk, mos të kompromentoja shtetin shqiptar. Kush? Kush ju bëri ftesën për të bashkuar me ushtrinë çlirimtare të Kosovës? Ftesën ma bëri komandanti i shtabit përgjithshëm Azem Syla dhe drejtori i drejtorisë politike Hashim Thashi.
dhe drejtori i kundër zbulimi dhe i shërbimi informativ, Kadri Veseli, këtu në Tiran. Unë hezitova rreth 3-4 muaj. Ata filluan të më takojnë mua në fund të muajit gusht të vitit 98, kur unë kisha botuar rreth 13 shkrime nga dita që ndodhi lufta në Prekaz, dhe deri në fund të gushtit botova shkrimin pse UÇK-ja u detyrua të lëshoj shumë territorin e saj. Nuk thash pse u shpartallua, po pse lëshoj dhe dash orientova se si mund të ngrihet ushtria shqiptare e Kosovës. Ju në atë kohë ishit larguar nga ushtria dhe ishit një mësues? Isha mësues anglishte në Kotërkamës. Po. Kotërkamës. Dhe indiqja problemet dhe shkruaja vazhdimisht te gazeta e Kosovës që botoi këtu, Rilindja. Po, po në atë kohë ishte një ftesë që ishin bërë të gjithë ushtarakëve shqiptar për të bashkuar apo ishte një ftesë dedikuar, sepse nga Shqipëria ju keni qenë 5 veta që jeni bashkuar me ushtrinë çlirtare. Jo, ata erdhën në janë takime dhe janë mirë individuale. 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 Edhe më kontaktonin pas këtij shkrimi në fund gushtit, ata filluan të më kërkonin takim çdo ditë. Dhe unë hezitoja se të shkosh nga Liria në luftë është e pa imagjinueshme. Dhe mirë, po këmbgulja e tij ishte aq e madhe sa më vuri në pozitë vështirë kur më thanë që po mirë, gjithë këtë patriotizëm që tregoni juve me shkrime e keni falso. Ne kemi nevojë për oficera të këtij niveli. Dhe u vura në pozitë vështirë. Dhe u thash po mirë, po si të justifikojmë unë para familjes. Në atë periudhë, Dritani kishkuar për praktikë fluturuse në Greqi, se këtu na humbiste karburanti i rrugës. Jo se videj, po humbiste karburanti dhe s'kishin me se fluturonin avionat këtu dhe va në Greqi këta 5 djemë që dinin anglisht. Edhe ishte në Greqi. Unë kisha vetëm vajzën dhe djalë, e nusë këtu. Dhe, u thasë, si të justifikojmë unë, me thalë ata dëgjim neve një pashaport, vetëm lajmë një fotografi të ndërën, edhe pashaport zviseriane që ti, një qytetarë, të këtë do të marim, gjoja se do të veja në Zvicër, pra në gazetës Zëri Kosovës, e cila botonde dhe ajo shkrimet e mija. Po pse jo shqiptarë? Do me thonë, pse jo nga Shqipëria? Ata do një oficera. Po nga Struga? Që mos kompromitoja shtetin shqiptarë. A, oke. Dhe kur shkova atje, unë nuk e dija që një rrugë se i ka bashkë me Hashimin, me Kadri Veselin, unë nisëm bashkë për në Kosovë. Kishit një jetë më parshme me Shqiptarë që Kadri Veselin, apo e tu ishte takimi parë? Takimi parë këtu, në basë të gushtit të në djetetës. Pasi ju bënë ftesa? Po, pasi bënë ftesa. Nuk e dija që hapur fjalla që vjede një kolonel nga Shqipëria. A të ditë jemi nisë me 6 oficera të Kosovës, që kishit jenë oficera në ushtrinë Jugoslave, dhe tani që jenë emigrant në Evropë, dhe ata erdhen në luftë të luftonin, dhe bashkë kemi nisur së bashku me ta për Kosovë. Gjatë rrugës, nga Prenja si deri sa vam në Kosovë, i kem në këmbë. Mirë po, ndodhi që të shkëputeshim, dhe unë ngella pak më mbrapa se në hypa në një makinë të veçantë, dhe shoferi në Zuri Gjumi ramë në Liqen, e shpëtuam dolem. Dhe e nisët luftën që me... Po, kënë me kjedoni. Që me aksidente. Edhe kur bajta unë ati, i gjeta këta kolegët of Kosovar, i gjeta në repartin në të UÇK-s në Kaçanik. Dhe nuk e dija që që hapur fjallë që dëvje një kolonel nga Shqipëria. Dhe unë nga që isha i lagur, se një qalirë në Liqen, me futin më vunë pranë sobës, me gjveshen, në gjaketën edhe, po thasha. Po thasha. Vjen komandanti i zonës operative të Nerodimës dhe filloi të na pyeste me radhë. Nga e ti, pyeti me radhë gjithë ata që jenë me uniformë, ata gjithë në Kosova. Më pa dhe mua që edhe jam dhe i shkurtër ose para bjensi, po edhe pa uniformë, më pyeti me radhë. Po juve ofiserin, një ofiser jam. Po nga e një, nga Struga. Në këtë moment, kur unë thash nga Struga, ato partizanet që qenë atje, edhe ata ushtarët të tjerë, prisë e këtë dilë të kushtë koloneli nga Shqipëria, u habite dhe thanë, ato vajzat thanë, ua, si anë kanë gënjë njërë, thanë njëra. Tjetëra plësoj, le, në thanë që është dhe kolonel.
Unë e kuptova. Kush kishte spionuar? Ata nuk e di unë. Do të pyesim ata. Edhe unë u preka fakti. Edhe thashë më ja unë jam nga Tirana. Motra e nenas më kanë përqafuar e puthur ashtu si ato vajzat dhe ata dim. Sigur unë isha mesia. Isha nga Shqipëria. Shqipërinë ata e shikonin shpëtimin e tyre. Mbaroj kjo punë. Unë nisa prap... Po familjes i the bashkëshortës? Jo. Që le bashkëshortës? I thashtë dhe i keni Zvicër, i thashtë. Oke. Dhe i keni Zvicër. Po në Zvicër për qëfar, apo për të shkruar? Në gazet. Oke. Në gazet. Edhe vajtëm në një, do vedim në një repart tjetër. Në atë repartin ishte kompania autonome e shtabit për gjithshëm, që mbron dhe shtabin për gjithshëm në një distancë të largët, që mos kapin befasi. Dhe ishte një prua atje, po makina skalon dhe dot. Edhe unë do hidheshim për ata gurët për të kaluar. Unë që vahu i gjërë, hodha në një gurë në dy, e pashtë të tjetëri që sidhesha do të me paime, hodha qamëtën me paime dhe ja bëra me shenjë ati që nga prisë e matanë. Ati që një oficer me mjekër, ata imitonin të gjithë, e kishin idhull Qerqis Topulli. Të gjithë marrin gjerdanë si Qerqizi, mjekër si Qerqizi, dhe ishte bashkë me dy ushtarë tjerë. Dhe ja bëra me shenjë, e pretë hidhe, dhe ja hodha. E hodha dhe një dy gurë tjerë, e pashkë si dhe sa do të me automatikur. Edhe i thfolla, a e pretë do të. Hudhe, thaj. E hodha, unë e pritjaj. Dhe unë, hodha më letësisht e vajta. Në momentin që vajta, i bja dorën, a i smëdha dorën, më nëzori pëse letë. Dhe filloj të qëllon të fillim ishti pari. Dhe duke qëllon, e fituam luftën, e rëdi Shqipëria në luftë. Dhe atë dy ushtarët mushën automatikët dhe ata dhe qëllonin dhe ata hullirisit. Do një gjithë kompania, që nëdi, gjëbën dhe o lugina. Të daloj nga forta. Nga dialekti kër i thashtë, a e pretë dotë. E kuptoj me njëherë që unë isha nga Shqipëria, a e koloneri që ata prisi. Dhe kur fillova që të venim me për fronte, vajtë në shtabë përgjithshëm, dhe venim me për fronte me shefin e shtabit, Bistim Zyrapis, e i ke shef shtabit, Agim Qeku ka 20 ditë e fundit luftës. Detyrisht që unë do të ndërhyja në bisedat që të bënin me ta në për fronta apo në për shtabe dhe i pjesti me sy. Po kjo nga është në dialekti. Shqipëni që dhe kur i thosht të kishë shefi që njëherë, dyherë, më në fundu tha, është nga Gjirokastra. Linin frontin dhe vetëm të prekshin me dohë. Ju më pyetët, a je penduar? Kjo së më bëndë pendojnë. Kur nuk pendojnë? Edhe pse shteti shqiptar nuk është treguar asë njëherë dashamirës nda jush? Jo, vetëm nda i me. Asë nda jushtërës shqiptarat Kosovës. Ju larguan edhe bashortë nga puna? Po të jo, gjatë luftës kishë, gjatë Perus kishë a unë luftë. Kanë arë 810 luftëtarë të plagosë u rëndë, që ne spitalet tona nuk ishë rëndë. Dhe këta i nëzirim në kufi dhe i merte regjimenti i helikopterëve tonë, unë e merja në telefon se kisha shok të ngushtë komandantin e regjimenti i helikopterëve dhe komandantin e forcave aerore të Shqipërisë Pelat Sulën, dhe e thoshe kemi nëzirë në malë të shkërzenit ka që ushtarë të plagosu, këta dërgonë një helikoptera në kokë tyre, i meni dhe binë spital në Sorak, nga 810, vetëm një ka dali vdekur, të gjithu këthirë në frontë, dhe nuk është dekoruar një fjalë së shtënë për këtë shtarë ushtarak tonin, që nuk ka shemull në historinë botërore, që në 1000 veta vetëm një të vdesë, të vedhen për të vdekur dhe shërojnë të gjithë, një fjalë e mirë nuk është thënë. E vetëmi shpërblimi tyre është, kur mbaroi lufta, unë kalova shefi kabinetit Ministrit të Mbrojtjes të Kosovës. Dhe i thash ministrit, punë e parë do ftojmë mjekët e spitalit ushtarak dhe drejtorin e drejtorisë shëndetësisë të ushtrisë shqiptare. U bë? Dhe i ftuam dhe i mbajtëm 3 ditë dhe u tham çfarë doni. Dhe i shëtitëm në të gjithë Kosovën. I vetëmi shpërblim që kanë marrë ata është kjo ftesë që u bëm neve, Ministri e Mbrojtjes. E Kosovës. Dhe asë një fjallë e mirë së qëtër nga Shqipërinë. Asë një fjallë. Janë, në mënë,
janë rreth 150-170 vulletarë nga Shqipëria. Na të gjithë... Që ju bashkuan UÇK-s? UÇK-s. Na 5 oficera ishim brenda në Kosovë, nga këta 2 janë vrarë, 3 gjallë. Gjatë luftës, po. 3 gjallë. Kurse të tjerët, 12 të tjerë u futën luftuan nga forcat që erdhën vulletarë nga gjithë diaspora shqiptare dhe sulmuan nga Shqipëria në Kosovë. Po, në të gjithë situatën e luftës, pse tërhoqët edhe djalin, pse tërhoqët edhe Dritanin? Se nuk kuptohet që bën një sakrificë personale. A, Dritani... Duke... Në thonjë za, duke mos e treguar të vërtetën as bashortes. Djali, po pastaj me djalin, kur e vërteta dhe doli, kur unë mbrita, kur mbrita në Kosovë, unë punë e parë që mbrita në shtabilishëm, kërkova të mjetë mi telefonin të mirja familjen që ti thash jam mbrita në Zvicër. Qartë. Dhe, mirë po, njëri nga këta që na shoqëroi deri në Prenjas, ja kishtë dhe në zërit Amerikës që ashim thashi me një grupë oficerash unisë për në Kosovë. Dhe kjo e kishtë dëgjuar. Edhe kishtë kuptuar, se u kishtë dëgjë kimi ashimin në Zvicër. Po. Tani, ajo të dhe kimi ashim për të i Kosovë. Edhe u të saj mora telefon, kjo fëtojnë. Të bërtiste, po dhe të qande. Edhe mbylla telefonin. Ali, nuk i thash gjë? Se thash do të gjë. Ti pse më ke gënjur e më thjesht dhe unë e mbylla telefonin. Edhe ata u bëjnë, ata shokët kosovar u befasuan që unë e mbylla shumë shpejt bisedën, se ata kur flisin me gratë rinë nga një orë. Po, qartë. Do shta edhe ju më vonë, a? Unë e mbylla shumë shpejt bisedën. E mbyllë nga rreziku i... Sos, nuk e përballoj edhe. Po pastaj Dritani si e tërhoqët. Dritani në këtë periudhë, lindi... Dritani në këtë periudhë ishte në praktik flutuese në Greqi. Po. Dhe u kthye në datën 29 mars të vitit 99. 5 ditë pasi kishte hyrë në atë luftë. Dhe si duket këtu më pre në besë. Më thoi sa. Kishin ardhur dhe oficerat amerikanë që do hinin në luftë Kosovë. Dhe kuptohet që ata donin një njerëz që të dinte anglisht, po do të ishte sigurt. Po të ishte sigurt një herë. Se këtu kishte ardhur gjithë bota. Qartë. Gjithë agjenturat. Edhe këta kishin e dinë, e kishin mësuar që djali im dinte anglisht. Dhe kishin e dinë se ku ishte, e dinë kur kthej. Dhe bashkë me amerikanët e pritën në Rinas po të shkallte avion. Dhe duke zbritur këy veti pesë, ata ishin 3 amerikanë dhe 2 civil tjerë. Njëri nga ata ishte përfaqësuesi i ushtrisë së Kosovës në Shqipëri. Dhe i thonë, kush është filani? Unë jam thënë. Hajde këtë. Edhe, fillimisht edhe ai u befasua se të presit të shkallë avionit. E kishte marrë vesh Dritani që ju ishte bashkuar? Jo, zdinë e gjë deri tash. E marrin me janë dhe i prezentojnë, dhe ne jemi kështu, u jemi këta oficerët, duhem vëjmë luftë ku ke babandi. Ku ishte babai? Në këtë, e të reguan edhe. Edhe morën në makinë, e prunë, e shkëputën nga shokët dhe prunë në hotel 15 kaç. Dhe në 15 kaç, biseda që bërë dhe i kishë pranuar me njëherë. Djalë 24 vjeqë. Krenoj që babaj pas kishë qenë në këtë pozicion në luftë, mos vete unë. Edhe morën telefon dhe... Më thëmerë telefon ki përfajsu si jo një shtabit bëgjithë. Pas i më pjoti, tha, foli djalit. Cili djalit? Djalit tëndë. Dhe i dha telefon e dorës. Fëllam e dritanë, edhe si ish puna, ta një erdhën, ta sot erdhën, po qëne me këta, edhe me tërgoj këte që fëllam. Pranove ati, e thashme, së më së pranoja. Kjo një unë, si më ditë pashja unë, një një. Po bashkë shorte e kishte marrë vesh që Dritani sa kishte ardhur? Se kishte, së dinë, akoma që kishte ardhur djali. Së kishte vajtë, akoma në shtëpi. Edhe kështu që... Dhe punoj vetëm si përkthyes apo jo? Jo, kjo shoqëru si tire dhe... Ai tani u caktua nga shefi shtabit përgjithshëm, u caktua koordinator midis shtabit përgjithshëm dhe grupit oficerave amerikan, derisa ata të vinin në Kosovë brenda Kosovës. Dhe mbajti këtë bashkëveprim mirë, po kur ata kërkuan të vinin, para se të vinin ata ose para se të kërkonin ata të vinin në shtab përgjithshëm, ne na kishin ardhur 3 oficerë francezë. Për këta 3 oficerë francezë isha ngarkuar unë të merresha merja masa që të vinin nga Kumanova në shtab përgjithshëm. Dhe mbritën pas 2 ditë, 3 ditë mbritën ata, e organizuan pritjen e tyre, shoqërimin me ushtarë,
Në momentin që ai shoqëruar si me pruri mua, se unë me ta mbaja lidhje, me në këtë periudhë Bisim Zyrapi kisha për drejtuar operacionin Shigeta me forcat që mbledh në Shqipëri dhe vendin e tij që zënë Agim Çeku. Edhe vjen Smela Agim Çeku stupja dorën të treve, vetëm njëri, mi mori tha s'ke punim me këta. Edhe mi çoi në një fshat rrethja 1 km lart nga shtabi i përgjithshëm. Dhe si takova më, proces. Kur një ditë bukur më merr djalin telefon, më na telefoni i shtëpisë. Sepse në këtë periudhë unë kisha filluar bashkëveprimi me mbajtje mbaja edhe bashkëveprime me aviacionin e NATO-s. Dhe një telefon satelitor kishim. Dhe atë telefon satelitor e mbaja unë, se kisha vazhdimisht takime komunikim, po. Me shtabin e NATO-s të aviacionit në Kumanov. Por shpesher edhe në Itali. Dhe mbaja me Itali, dhe i për të dhenat, minja të dhenat, për gjithë, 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 e do një shkruar, me pjesë harte, me gjithë. Dhe, me mërë djallin, kishë nodhur që në ndërin të a Serbia, a Tërkje e Mervesh, në blokoj nga njerë takimi, në telefon satelitor, dhe unë i thomë, të mbiri, u thuaj Amerikanëve të të blej një fax. Dhe, fola me shefin e shtabit, dhe i thashë, kur na blokojnë këta dhe t'i qëmë të dhenat aviacionin NATO-s, të bëjmë linjën tjetër. Nuk e dinë që unë kam telefon në shtëpi. Dhe unë t'a jep në takqoj në fax në shtëpi dhe të njoftojnë ambasada Amerikane cila të dërgoj njeri unë e posaqëm e të marrë këtë punë. Edhe i thomë djalit, përveç që i kisha thënë të të siguroj një telefon dore, ja kishin siguruar me njerë ata, edhe faxi. Edhe fax. Dhe faksi vinde në shtëpi. Në shtëpi do ishte ose vajza, se ishte maturante vajza. Ose do ishte në nusja, gruaja. Dhe unë e dija kur ato ishin në shtëpi. Dhe e dërgoja. Dhe ato mirin telefon dritani, që ka dërgojë baba një faks. A i njofto dhe Amerikanë, ambasadë dërgojë në njeri, vinde i merte dhe kështu që nuk ku pengua në asë një moment bashkëveprime e vesoni. Komunikimi. Komunikimi. Se mund të qoja 10-12 herë në 24 orë, të dhe nëse ku janë forësat, ata donin ku ndodhen forësat sërbe, ku duhet të largohesh, sepse ne duhet të largohin forësat tonë, jo më pak se 2000 metra largë forësave sërbe, sepse aviacioni përdor të kryesisht raketa të padrejtuar. Pas luftës, por edhe pas shpalljes së pavarësisë Kosovës, e menduat në një moment se mund të vinte kjo ditë, që të trajtohej kështu? Ushtria Çlirimtare e Kosovës, lufta e Kosovës. As më shkonte mendja se si do të trajtohej. Po kur u njohët për herë të parë me gjykatën speciale, me akuza, transplant organesh, pia me gjethe, çfarë menduat fillimisht? Si kur u njohët për herë të parë, pra që dëgjuat që të artikulohej, të dilin në opinion publik çështje të tilla, shpia me gjethe, transplant organesh, gjykata speciale, çfarë ndjesie patë? Jo, i quaja nonsense, kjo budalëki, sepse ato se ekzistojnë, si është e vërtet. Ajo që tha avokati, kur doli teoria e shpisë verdhë për transplant organesh, ka bërë një deklarat drejtori i kirurgjisë i spitalit ushtarak të Beogradit, dhe tha, transplanti organeve nuk mund të bëhet pa një aparatur speciale dhe jënë pak se 20-50 veta personet. I Beogradit. I Beogradit. I spjallit ushtarak në Beogradit. Pra e përgjeshtruje e i pari. Se a ishë specialist, a ishë nuk do të fjetë dhe vete më përgjeshtruje. Keni mbajtur kontakte më pas, Zoti Gojaj, me Hashim Thaqen, Kadri Veselin, me ishë luftëtar të UÇK-së, të cilët sot janë hak. Unë qëndrova në Ministrit të Mbrojtis dheri sa u shkri qeveria. Për arsye sepse historia shqiptare u përsërit. Kur u shpallë pavarësia e Shqipërisë, u krijuan dy qeveri, një e Vlorës dhe një e Durrësit. Kur u shlirua Kosova, u krijuan prapë dy qeveri. Një qeveria përkohshme e Kosovës që krijonte UÇK-ja dhe një qeveria e Bukoshit që krijonte LDK-ja. Dhe unë, për fat të tyre dhe fatin tim, unë ngele prap koordinator me disë dy qeverime, sepse unë miku i kërkonte firmat e dy ministrave për të marrë një vendim. Dhe unë, mua më pranonit të dy palët, nuk ishë prej Kosovës.
Dhe deri sa u shkri, në 31 janar të vitit 2000, u shkri në dy qeverit. Dhe u krya administrata e përkohshme ndërkombëtare. Administrative. Po reagimet nga shteti shqiptar në momentin që përfundoi lufta edhe ju përfunduat edhe me këtë mision që kishit në Kosovë dhe u kthyet në Shqipëri, apo qoftë edhe më një herë pas luftës, cilat ishin? Gjatë kohës që unë isha shefi kabinetit ministrit të mbrojtjes të Kosovës, erdhi kryeministri Majko me zëvendës kryeministrin Ilir Meta. Po. Erdhën në vizitë në Kosovë më një herë pas lufte, vizita e parë. Për fatin tim base të mirë apo të keq, ministri që së murë në apandesit dhe kishkuar tek familia ti në Zvicër për të operuar në apandesit. Dhe kur erdhën këta, unë detyrova të veja të takoja si përfaqësuesi si ministri të mbrojtjes. Po. Dhe takimi u bë në shtëpinë e Jasharajve. Dhe u prezentuan që vëllai i madh i Adem Jasharit, gjithë familje tyre, folën gjithë dhe gjithë shoqëria gjithë udhëheqja e Kosovës. Isha dhe unë atje, mora dhe u fjallin për folën. Dhe thash, zoti kryeministër, unë jam një nga oficerat shqiptarë që kemi qenë në luftë me këtë detyrë. Mos folë, thash, të dalin gjithë jashtë, edhe gazetarët për jashtë. Në mendë, ndonë të sekret, dhe mos ta meni në veshë që pas kishte oficera nga Shqipëria. Pse? Dhe pas i, atë e di Majkua. Dhe pas i dolin ata, i tregova sa oficera dhe sa ushtarë, vullnetarë kishe në ardhë në Kosovë. Nuk e dinte? Sa dinte. Dhe unë, dhe më tha, me të në rastin më të parë, që do kthehesh në Tiranë, do vishë të më takosh. Mua më takoj të kthesha kur atë dit që bëj kongresi që u bë kryetar partije, e ladë, u bë Mark, Meta, kush u bë? Kryeministri u bë Meta. Kryeministri u bë Meta dhe Majko u bë ministër mbrojtjes. Po. Dhe unë vajta në postblok. Vajta në postblok për fatin tim, atje oficer në postblok që një nga ishte studentët e mi, akademist. Edhe u takova me të dhe thash, njoftoj pusior, tha. Atje që edhe, zdua tja përmëndemi, që edhe një shqiptar që vitë nga Zvicra, poetaj, e kishtaj një fej, edhe të dy kërkonim unë një fesha me të dhe kërkonim, takonim ministrin e mbrojtjes zotin Majko. Dhe ky merr telefon dhe Majko edhe për një gje, a i të vi, a i u shikës jo. Dhe nuk më priti. Nuk ju priti? Jo, nuk më priti. Edhe pse më kishë premtuar që të takoja. Dhe nuk e takova më. Pas asaj nuk keni pasur asnjë ja, mundësi tjetër ja, për ja, të rikthyer? Jo, jo, sa bëja për herë dytë unë fyeja vetën. Ti lutesha? Edhe nuk më priti. Edhe unë pasë nëja, gjeta punë, gjeta një punë të mirë, sportelist në një hotel në Dajti, Dhe i hoteli vini dhe të huaj atje dhe ndoni një njeri me që din dhe anglisht, se kishtë të huaj, edhe atje sportelist. Dhe një ditë bukur në atë Dajti Park, vjen në Eritan Ceka, me familjen, dhe djel, po me në Eritanin kam një jetë vjetër. Se djalë gjëzha e ti ka qenë mësus në fshatin tim, kur unë isha fëmi, e ka qenë një 2 vjetë në shpin tonë, qera gjithë, sepse ishim muslimani, vetë me familje muslimani, në atë fshat isha unë ishim ne, dhe ata se pranoni, jemi në vitet, fillim i vitet e 50, sepse në kjoani turqin e, e në verozja në bashkojnë e që ndaloj fetë. Kështu që nuk e pranon dhe njeri, se që turk, kështu që prune morën. Erdhën në familje të punë. Edhe një fesha me njeri tani, edhe në tani, këtu ti tha? Po, i thashu. Po, ma kish prezentuar dhe kim për para se kim më fut dënda këtë veni bashkë dhe kandidat për deputet për në Eritani në okay. Sadam. Dhe, me tha, po pëse së kthesh në ushtëri, po së më kthejmë njeri, thashu. Presidenti ka thënë që të prej, po të kthejmë këtë do e lirojmë tjetër. Se patë edhe një tentativë me presidentin, po, ka qënë Mejdani, Mejdani, në atë kohë, po. Edhe, mirë tha, do i thomë unë tha Oketës, Oketa që i bërë ministrë mbrojtje. Po, po. Po kjo është, më vonë, kjo është pas 2008-ës, 2009. Po, po, po. Po. Me njerë pas Gërdec. Po. Dhe, do vesh nëse tha takosh, të kërkosh në postblok Oketë, do të presi. Dhe vajta unë, më priti Oketa. Dhe, më tha, thëriti dhe një ata të kuadrit, s'ka nevojtë të thëjmë emrat, edhe u tha që këtiri bëni dokumentat që të veja tje në shkollë, në akademi, civil. Edhe unë i thash dhe jo, po këndër më të bësh, bën e vetë. Se këta, të gjithë këta,
kujtojnë që ne kemi vajtë Kosovë për para. Këta duan para o vëllajnës. Po deshe ta bësh, bën e sot. Ndryshe, unë po iket, thonë faleminderit për mikpritin. Ashtu tha, do vesh nesër. Vajta nesër, në fillova punë civil atje. Vajta civil, dhe më quan tek një drejtori që s'kish punë. Dhe që dit të shakje thëristin dhe ushtar nga Kosova për të forë për të shikën, unë ati prezencë më thëritën asin dit që unë dy pja mësim. Deri sa u lirova, deri sa u busha moshën për pension, edhe në fund vitit 2012, në 2009 në fund vajtë atje, sa kini punuar ju, aq punuar dhe unë atje, vetë në hyrje, vetë lojën në kompjuter, mësova mirë kompjuterin, pak të në mësova mirë kompjuterin. Po mirë, si e shpegoni gjithë reagim të shtetit shqiptarë? Është indiferencë, është mos njohje, është e qëllimshme? Zishtë tonë, mas ma bëjmë ma këtë pjëtë. Pjëtë e është e vështirë, për mua. Sidomos tani që kam i deri në burë. Edhe që rezikoni edhe vetë. Se tani më falë që nëse të ngri busqeshën, po jeni dhe një ndër ata që do duhet që të... Duhet të pushat... Të jepni dëshmi. Duhet mos flasë, të mos flasë. Keni menduar në një herë që mos fliste? U a tha avokati jemi. Në urdhin për arestim, thuet, këj po bënë propagandë për të urujer gjykatën speciale dhe mbronë në QK-në. Avokat, ka kaluar afati 20 ditorë që Kosova cilë të kërkesën për ekstradim. Dritani është ende në paraburgim, ditën e nesërme në 19 shtatorë është seanca e radhës. Keni në një shpresë që mund të lirohet Dritani? Apo duke njohur mirë çështjen, duke parë të gjitha të kopsitje, edhe pse pa bazë ligjore që është bërë, për çështjen e Dritanit, nuk keni shpresë që do të lirohet. Ne, avokatët, jemi specie më vete. Ne kemi mi të njëjtën shkollim me prokuror dhe me gjykatës, nga ajo rrugë që vidhe vetë. Avokati ka një libër tjetër që e krijon dhe e lexon vetëm ai. Sepse po të shikosh vetëm nenet dhe kopësitjen që kanë bërë ata, e para duhet të njohësh mirë këtë kopësitje. Dhe duhet të dallosh si kopësitet dhe si thërmohet dhe azgjësohet ajo që quhet dosje e kopësitur dhe e plotë. Për këtë nuk duhen shumë. Mjafton të gjesh hapsirën boshe që kanë lejuar vetes dhe çdo gjë është mbaruar. E cila ka të bëj me thyrje të rënda ligjore. Dakord. Të cilat janë pranuar me heshtje me statusin e të quajtur dhoma speciale dhe gjithë tjerë duhet të rrinë urtë edhe të thonë po kjo është flori duke që ndrysh. Pra, e përkthyer Shqip. Dritan Gojaj nuk do ekstradohet. Pik. Ja sepse, se dolem prap të fjala pse dhe sepse. E mbron kushtetuta Shqipëris. Kushtetuta Shqipëris është ligji themeltari shtetë. Nuk janë institucionet apo nën punës, pa leo e unuk. Që e vendosin këtë të drejt, e mbron kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Media është e lirë në Republikën e Shqipërisë. Fjala është e lirë. Asë kush nuk mund të dënohet në Republikën e Shqipërisë për mendimet, opinionet e tjera për çfarë çdo gjë që ka rreth për rreth ndënë dhe mbi... Pra ju mendoni që nuk do të ekstradohet? Nuk do të ekstradohet, jo se deklarohen. E mbron, thash... Dekord, po ju e mbështes në deklarato në baza ligjore. Marrëveshja e ekstradimit. E mbron Konventa Evropiane. Protokolli 11 i Konventës Evropiane për mbrojtjen e drejtave dhe lirive themelore të njeriu. E mbron Konventa Evropiane e ekstradimit. E gjithë kjo. E mbron kodi penale dhe kodi procedurës penale të Republikës së Shqipërisë.
nuk ka këto vepra penale që thot e ashtuetura dhonë speciale, nuk ka vepra penale në kodin ton penal të tylla. Krahasimisht të bëhen, është bërë cilësim juridik i gabuar nga ana e prokurorisë tonë, duke thënë dhe duke dashur t'i parafroj këto dy vepra me vepra penale të tilla si kanosje. Kush kanosja? Duke bërë gabimin e dytë në cilësimin juridik. Dhe për ta mbyllur këtë gjë, kalohet me absurdin tjetër që Ministria e Drejtësisë operon jo me homologun, po me një specie, si që quaj ju, specie, në zhdukje, si që është gjukata speciale, se ka përkohëshmërinë të vepruarit, ka grupë vepra penale. E cila e ka kaluar? Urdo? E cila e ka kaluar, si kohë? Ka kaluar si kohë një, që duan ato vepra penale për cilat akuzohet dritani, tek kompetenca lëndore, juridikcionale e gjukatës së Hagës. E shumë ta do ishe një prokurorie zakonshme, një gjukate zakonshme, si tek ne edhe këtu. Nuk ka vepër penale. E kuptoj, uroj shumë, shumë, shpresoj, por më duhet që ta bëj pyetjen, në rast se nuk lirohet, në rast se në kundërshtim me gjithçka që ju that, me kushtetutën, me ligjet, me marrëveshjet, me gjithçka, ekstradohet, pra po marr opsionin më të pamundur, çfarë ndodh? Nuk është e mundur të ekstradohet. Në qoftë se ka shtet Shqipëria, nuk do të ndodhë ky turp. Pse? Ne nuk kemi konfederat me shtetin e Kosovës. Që dhoma speciale të operoi dhe në shtetin shqiptar. Kush e lejon këta? Cili ishte ai? Që nga presidenti i Republikës deri tek ministri i Drejtësisë. Kryeministri propozohet se e ka thënë fjalën e vet. Atëherë si veprojnë këta? A jemi Republikë Parlamentare ne? Jemi, po se po. Po çdo pozicion që nga presidenti i Republikës, pavarësisht nga tagrat e kufizuara që mund të ketë për kompetenca, është njëshi i Republikës. Duhet të thotë fjalën e vet. Ministri i Drejtësisë duhet të mbledh specialistë të vet. Të njohë mirë gabimin që mund edhe t'ja kenë serviru në enën shkrimit dhe sa së zhvon ta revokoj vendimin e tia i cili është bërë në lidhje me kopsitjen që kanë bërë dosjen ata për dhe një ndim edhe reciton X-i që i qonë shkresën për ta bërë këshu ja kemi detyrime këtu, këtë detyrime këti pra është prishur reciprociteti pariteti i marrëdhënieve edhe në kanale diplomatike. Në çka duhet dhe përse duhet vënë dorë te dritani? Cila është vepra penale që ka bërë dritani? Kjo është absurde. E kuptoj. Zotë Goxhaj, prisnit, edhe pse ka pasur disa protesta të organizuara në Shqipëri, unë përmenda pak më parë që ka pasur edhe personazhe publik të cilët kanë reaguar, prisnit më shumë reagim për arrestimin e dritanit? Unë mund të them këtë. Reagimi i djalërisë shqiptare i Republikës së Shqipërisë kundër gjykatës speciale nuk është parë të bëhet në Kosovë. Reagimi i mediave në Shqipëri dhe i këtyre djemve djalërisë shqiptare që kanë bërë gjithë këto takime, protesta, i jep një mësim të mirë rinisë dhe ish veteranëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të cilët heshtën kur u miratua kjo gjykatë në parlamentin e Kosovës. Kjo, pra, rinia, u desh kjoj arestimit dritan Gozhe, që të reagoj rinia shqiptare, e ti thot Kosovës mblidhi manden, mbroni u shqekën, se të zdo ketë me Kosovë. Ka pasur nga ta që ju kanë marë privatisht në telefon për të shprehur për shtetin po skandal publikisht? Vetëm ish luftëtar. Ish luftëtar. Po, jo ish dretus. Jo deputet. Jo deputet. Jo deputet. Dhe jo nga ata që kënë, përveç shefit të shtabit, ish shefit të shtabit për njëshëm, Besim Zirapi, i cili ka ardhë këtu personalisht. Kam dhe dy pyetje të fundit shkurtimisht. Dhe më falë dhe një tjetër, edhe media në Kosovë, përveç radios Kosovës Lirë, asnjë organ tjetër nuk i ka botuar me shkrimet që janë bërë tashti mbas arrestimit të dritanit. Vetëm Radio Kosova Lirë dhe ka shkruar vetëm drejtori kësaj radio që ka qenë drejtori gjatë luftës, Ahmet Qeriqi. Dhe drejtori i drejtave të njeriut, i drejtave të njeriut Kosovë. Po pse?
nuk e shohin me interes, që dyshoj, ka një vendim të koordinuar për mos nxjerr asgjë, kanë frik, kanë kërcënim, pse? Nuk e di. Nuk e shpjegoj dot. Se shkrimet më përpara arrestimit të djalit mi botonte edhe mi botonin disa organe. Ndërsa tani jo. Kurse tashi që janë portalet të djembe të Kosovës, jashtë Kosove, në Evropë, i kanë botuar. I kanë botuar, që janë... Se mos dy letra dhe dritanit. Ka një mardhënje prej kohës të tensionuar mes Kosovës edhe, Serbisë, pavarësisht se ka ende qështje negociata është cilat do të zhvillohen dhe zhvillohen. Si e shikon të ardhmen? Si e shikon të ardhmen në shtetit Kosovës? Në këtë situatë në të cilën ndodhet sot, ku ata të cilët kanë luftuar bashkë me ju janë në dyert e gjykatës së Hagës, presin një vendim atje. Ka një klasë politike që ka pasur një qëndrim tjetër kur ka qenë opozite, tjetër tani që është në qeveri, ku ka këtë reagim edhe ndaj gjykatës speciale. Çfarë prisni? Si e parashikoni? Nëse mund të bëni ndoshta një analizë apo se politika do vazhdoi e përçar, si në Shqipëri, edhe në Kosovë, si kundër janë tani pozit dhe opozit, është e njëta gjë me pikpyetje është ardhmja e Kosovës. Me pikpyetje. Sepse gjithë qëllimi uaj. Cili mund të jetë skenari më i keq? Skenari më i keq është që lufta të quhet e padrejt dhe Kosova të ngelet pjesë e Serbisë. Krajina apo. Sepse ka shpallur pavarësi, po, ketë një ndarje territoresh? Po, sepse është pa u abandonuar ose pa anulluar rezolutën 1244 të OKB-s. Kjo është çelësi. Po, për, po në qoftë se tani qeveria e Shqipërisë e ka në dorë këtë punë. Se ne tash do drejtojmë Këshillin e Sigurimit. Po. Dhe qeveria shqiptare tash ka rastin më të mirë që ta njohë Kosovën. Se janë mbi 100 shtete që kanë njohur të OKB-s. Në qoftë se qeveria shqiptare tani që ka drejton Këshillin e Sigurimit nuk e bën një gjë të tillë, tregon se nuk e duan bashkimin me Kosovën. Mbase te prova çik, por, po se bëri këtë dhe të shti, s'ka për të bërë më kur. Në është momenti. Në është edhe guri, edhe që ka një në është dorë. Është vetëm në dorë në Shqipërisë, apo ka një rol të fortë edhe ndërkombëtare? Po të drejtosh... Se me këtë do të mbyllë. Po të drejtosh Këshillin e Sigurimit. Po, të drejtosh Këshillin e Sigurimit. Dhe mos kesh marrveshje, ata e zgjodhën. Pse pranuan që Shqipërisë të japin Këshillin e Sigurimit? Indirekt i thonë, bëj këtë punë. Por roli ndërkombëtarëve në gjithë këtë proces? Po ne kemi aleatin më të madh. Atë që na mbështetin në luftë. Kush e detyroi NATO në fundën e luftë? Parlamenti i Kosovës nuk jetë dakord. Këshilli i Sigurimit nuk jetë dakord. Amerika përdori veton. Dhe futi NATO në luftë. Dhe ne kemi aleat Amerikën. Tash si ti thomi Amerikës atë që bëre hidhen luftë? Tani jemi kritik, do vend, Dritani ka bërë dhe një shkrim, por nuk e botova unë. Ka bërë një shkrim dhe thotë, drejtimi i Këshillit të Sigurimit nga Shqipëria është shansi më i mirë që të mbrohet e para fare, thot. Kosova lindore, punë e parë do të bëjnë se do venë 3 javërisht. Një javën e parë, kur të marim drejtimin e Këshillit të Sigurimit, do vetë do flasi presidenti. Javën e dy do vetë kryeministri. Javën e tre do vetë kryetari ministri jashtëm i Shqipërisë. Dhe në qoftë se këta të tre kërkojnë që e punë e parë të ndalojnë genocidin që po bën Serbia në luginë në Kosovën Lindore, që i thonë luginë e Preshevës. Luginën e Preshevës. Se ajo ka nxjerrë një ligj që ai shqiptar i luginës Preshevës, që largohet mbi 3 muaj, i hiqet regjistrimi dhe nuk është më qytetar i Serbisë. Të ç'bëhet. Dhe këtë shkrim e ka bërë. Dhe unë nuk e botova, për të vetëm arsye, po nuk e botova se del nga kuadri i asaj që ka të shti. Edhe do thonë, po këtë, po këtë, edhe në bukë dërra e mëndë, se okay. Shqiptar jemi. A, pëse, kështë e shkruajtur tani. Po, ka bërë mua, ja, dhe këtë e ka përri mua. E fundit, avokatë, se duhet anë bëllimi me shumë keshme. Po, unë desha në vijim të pyetjes tue, në lidhje me çështjen dhe në lidhje me jo, nuk ka ekstradim, e cila nuk është shpikja e mëndjes time, është logjika juridike që nuk e pranon dhe nuk e lejon, plus tërësia e të gjitha akteve ligjore të brëndshme dhe ndërkombëtare që e mbron Dritanin dhe nuk ka nevojë fare ta mbroj ose të kërkojë mëshirë njëri, përderisa këto ligje janë në fuqi
funksionojnë dua unë, apo zua unë, apo njeri, apo tjetë. Po desha të bëj vetëm këta. Zonja Lindita Nikolë, sekretare parlament, të jemi dhe kushërin nga mbjemi, dhe njihemi, dhe në kuptimin se ka që jemi në Shqipëri. Plus edhe gjithë këto personalitet e tjera të politikës tonë nga Majta, nga Djatha, që njihemi dhe jemi parë sy më sy për çështje të sigurisë kombëtare dhe me radhë. Që, që kur jemi takuar, që kur po vinin nga lufta këta, pasi në cilësinë e drejtorit të drejtorisë juridike të Ministrisë së Mbrojtjes, kam kryer detyra në shërbim të vendit tim. Edhe në parlament, edhe në qeveri dhe kudo që kemi fot problemet të sigurisë kombëtare. Edhe kur e them fjalën, e them ashtu siç ka kanë thënë edhe sy në sy dhe në tavolinë dhe me 10 akte ja që kanë dalë nga dora ime. Dhe i them zonjës Lindita Nikolë, atë që po e them disa herë, me mjetet e saj ligjore të shprehet, e kemi miratuar ne dhomën speciale si parlament që të jetë pjesë e marrëveshjes së ekstradimit? Po, jo. I drejtojë ministrit të drejtësisë, kolegut tim, kur e kuptoj si një lapsus që ja kanë quar në nëpunësit e ti, ta revokoj atë urdhër, se dhe nëse se bërja i, unë e kam nisu procedurën administrative, t'ja rëzoj atë lejim për ndim juridike, se ka të pa drejt dhe alegjore. Nuk besoj kur që e kam energjeje juridike dhe shpirtërore atë akt që ka firmosë. Dhe ka dy firma, një më 26-6 që t'je për leje për këtë, dhe një në 28-7, 8 ditë pasi është arrestuar, pasi është vendosur nga gjykata, Aresti në Burg, si mas sigurimi shtënguse. Në 28, vënë në djeni për atë që ka ndodhur. Edhe këta antikap të regulloj, sa së shvonë. Unë jam drejtuar gjykatës kushtetuse. Edhe për rasin, a jemi ne firmitar me marrëveshjen e ekstradimit për dhomën speciale? Po, jo. Okay. Kjo është mbrojtja e du. I drejtojmë presidentit të vendit, të cilët jemi të gjithë të sigurisë, të luaj rolin e dignitetit të Republikës, qoftë dhe për një njeri. Pale një luftar të lirisë dhe luftar të fjalës së lirë, si që është Dritan Gojaj. Në qoftë se do lejojmë këtë precedent, pa precedent, do në përkëmemi si Republikë, kur i kemi të gjitha gjërat, dhe nuk lejohet për vepra politike të ekstradohet njëri. Dhe them edhe njëherë, letjet rasi Dritanit të jemi kujdesshëm për jetën e çdo shqiptari, kudo që ndodhet. Ne si Republikë. Ju falenderoj shumë. Shpresoj që në seancën e ditës së nesërme të lirohet Dritanit dhe të kemi një lajm pozitiv. Ju falenderoj edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi që ishit mbrëmjen e sotme në Quo Vadis edhe u shprehët gjatë. Edhe në lidhje me eksperiencën personale, por edhe mbi këtë çështje kaq të ndjeshme edhe të opinionit publik, jo vetëm shqiptar, për te kufive të Shqipërisë, për gjithë ata të cilët janë të ndjeshëm për çështjet patriotike. Faleminderit ju që na ndoqët mbrëmjen e sotme në Quo Vadis. Do takohemi sërish së bashku të hënën e ardhshme në orën 21. Natën e mirë.